Nur die nicht bei Schweizeres? Sie, nur die. Wir von der, ja. Kui in Schweizer, sind im Wand. Ich bin in Genève. Sie ist in Genève, sie ist... Wir von der, wir. Du und ich, wir? Wir von der, trägen wir uns ein Rapport mit euch. Ja, ich gebe nicht Problem, dann für die Zeit, bei Ferizoit, ihr seid im Baschenzentrum Ferizoit. Ja, trugen, kui ihr seid, ohne. Schuhe trug, aber muss ich trugen. Pa? Kemi Problem mit dieser Schüler Elektrik, ja, du. Ich habe dir gut was fotet. Okay. Muni me shiku, edhe kisha po dëshirë mi kalzuar gje me lijut, që në të vjenet në viziton në herë, e në të shikon atë shtyllat aty se si levizin shtyllat, por me në rana për shpija e me në imytë fmit. Faleminderit shumë, jam duke besoj që shumë shpejt do t'i nxjerr fotot edhe do t'i dërgoj edhe në kesë, aty në faktë është shumë e rëndësishme t'i dërgoj. E shërim se shfar mund do dhe. Êshtë në qendër të Ferizojt, më thua kjo? Në qendër të Ferizojt, rruga Ramush Shatrulli. Rruga Ramush Shatrulli. Faleminderit shumë, Gjidim. Faleminderit shumë për telefonatën. Fala gjithë që parë e këti. Në Zvicër. Këtë janë videot?